Në qovë se nuk do të jesh në gjëndje të fuqizo zhviten, askush nuk do të kupton të se ti eksiston, pra mere jetën të ndë në duart e tua. Me këtë thënje ju drejtua të pranishmeve kandidatja për kryetare të komunës të tetovës Teuta Arifi, në takimin me gratë e lagjes Drenovec, poroj gjerm dhe gjepshisht. Gratë kanë aftësin për të krijuar efekte të panumërta, për të krijuar një botë më të shëndetshme, me më shumë të arsimuar dhe më pak varfëri. Ashtu si që kemi pasu, do me thënë, tër fushatën, fushata ime është përveç takimeve të ndryshme dhe takime të veçanta me gratë të gjitha lagjeve. Sot pra jemi në lagjen e Drenovecit, poroj Gjermës edhe Gjepqishtit. Tendenca ime është që programi im sa më tepër të shpaloset edhe për para votueseve të gjinisë femërore, para grave, për arsye se mendoj që përveç se që janë gratë votuese, ato janë shumë të interesuara për mbarvajtjen dhe mirvajtjen e punëve në komunë, dhe në të njëjtën kohë programi im është i veçantë për sa i përket atyre, si në aspektin e mbrojtjes shëndetësore, si në aspektin e kushteve në shkollë për fëmijët, të kushteve të përgjithshme në qytet, dhe më bën kënaqësi të veçantë gjithmonë bashkëbisedimi me gratë, motrat e qytetit tim. Në natë të dhimbshme, zonja shembullore që mbajnë shtëpinë, edukojnë fëmijët e ndërkohë japin vlera në fusha të ndryshme të ekonomisë, kulturës, arsimit, mjekësisë dhe shkencës. Ato kanë të drejtë që të shihen ndryshe nga shoqëria dhe shteti, dhe për këtë ju premtoj se o ta bëj, theksoi zonja Teuta Arifi, kandidate për kryetare në komunën e Tetovës në zgjedhjet e 24 marsit.